إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل أفنندرم Prej ti falë dhe ndim kërkojmë salavatët dhe selamët i adërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa xal që na ka bërë musliman dhe pjesë e ummetit më të dashur dhe më të veçuar. Kështu dhe lutim Allahun azza wa xal që të na bën pjesëtar të kësaj fe dhe të këtij dini deri në frymëmarrjen e fundit, sepse kjo është feja e vetme që bën dobin çastin dhe momentin ku s'ko do bin nga mali as nga e vladi. Të ndërum, deshtëm apo nuk deshtëm, sot jemi në një datë të gjithve ne e përkujton një moment që e kemi kalu dhe një moment që kemi ymyt për ta fillu. Për cjedhin vitin 2015, fillojmë vitin 2016 dhe atë me ditë gjumaja, një janar, viti 2016, ditë e gjumo, ditë feste, ditë bajrami, ku muslimant fatkecisht dhe shumë me mërzi, për e thamë këtë her paseri arrojnë se fundet e viteve janë qaste dhe momente ku besimtar duhet mu mërzit, sepse bon logarit dhe kalkulimet dhe mundohemi që ta shohim si e kimi pas raportin me Allahun Azza wa Jalla. Shumë biznismen, shumë tregtar, këtë logikë që ndosh e shfrytëzojnë dhe e kanë, dhe rallë pak prej tyre ku shka kohë me bo fest, nga se kalkulimet dhe intervenimet e ndryshme ekonomike, baticat dhe zbaticat që i ka pasë në brenda vitit, nuk ja lejojnë dhe nuk ja opin kohë ati dhe atë luksus që ai të bën qefe e saltanate, të bën masrafe. Sepse ka përgjithësim mbi vete punëtor atë edhe këtë. Ku i kemi na këtë raport me Allahun Azza wa Jall? Ku i kemi na këtë llogari me krijuesin ton Allahun Subhanu wa Taala, që të ndalemi në fillim të këtij viti dhe ta shohim neve sa namazet na kanë hi ko xhamat. Që ta shohim neve sa xhumoja na kanë hi, që ta shohim neve sa gjunahe kemi bo, që ta shohim ne si e patëm raportin me familjen tonë, që ta shohim si e patëm raportin me punëtorin që e kemi në sëndimin tonë, që ta shohim raportin si e kemi me gazdën pëndonësin tonë, sa e kemi fitu dinarin halal e sa haram, si ka mundësi që besimtarin momentin kur duhet ta llogarit vetë vetën dhe ta shohë se si e ka raportin e vetë me Allahun Azza wa Jall, që ai të ban masraf e saltanat e të del nga gjitha binarët e logikës dhe njerëzisë, dhe të bën qorodira dhe trozira dhe shqecime në biruzinin toksor, dhe të shpërndan fesat dhe disharmoni në shëqërin dhe rethin ku a jeton. Thotë Allahu Azza wa Jall, anë të kule nefsun, ja hasrata ala ma farratu fi gjembilla, wa in kuntu lemine sakhirin. Thotë do të vjen dita kur do të thëtë njeri ju, ja hasrata, sa hasrat, sa pishman jam, ala ma farratu fi gjembillah, për mangësi që i pata karshi Allahu të azze vë gjell, wa in kuntu lemine sakhirin, edhe pse Allahu më pat bo të mundshme që gjitha pun të mira mi bo, por une u tregova shpërfilës dhe ju respektus i urdhnesave dhe kërkesave që Allahu mi ka zbrit në bishtat ka qej. Ja hasrata ala ma farratu fi gjembillah, kush edhe sa prej neve në ka shkun dërmend që të themi mbrom sa pishman jam për gabimet që i kemi bo. Nëse ka dikush që s'ka asni gabim, asni gjuna, më tregoni që këtë jam ardorën. Unë nuk jam nga ata. E asë që kam biruzin në toksor, asë kush nuk ka, i cidhi ka mundësit e thot vete se unë jam i pagabushëm. A nuk ja vlejti që na ta bëjmë breng dhe gajle për gabimet e tona, a nuk ja vleti që mbron të ndalemi dhe të bëjmë një logari si që bëjmë trektart me kontabilistat e vetë,
se na si e kemi raportin dhe halin me Allahun Azza wa Jall, apo jadhen billaj kundër ta që na mbron atë ambient të mirë, atë honë të bukur që Allahun na i mundësoj që ta shohim, na ditëm me zhyt dhe timos me masrafin dhe haramet që i bënim. Dini fort mirë o vlazni se Allahu Azza wa Jall, si shtot për nga mberi dhe sallem, la te zula kadema abdin jo me l'kijame, hatta jus ele, ammalihi, min ejne iktesebehu e kejfe enzakahu. Sot për nga mberi dhe sallem, nuk ka mundësi që në ditën e gjikimit, as kush për ju është të ban një hap, të lëvis nga vendi vet, deri se Allahu të pyt për madhin e vet, si e ka fitu dhe ku e ka hargjum. Unë e di një sen dhe jam i bindur, se këto musliman dhe ju, mallin e fitojni me djerës, me shumë mund, me shumë siklet. Dhe këtë e di dhe jam i bindun këtë, se jam dhe jetojnë këshështri dhe i di të lashtë ekonomike tona që na i kemi. Ama, ta dini fort mirë dhe një sent, se për gjdo fishek zjarë që mbron me këdhejs, kemi dhonë logaritë Allahu pse djegje parën tonde. Sepse aj fishek është pare kundër vlerë, që i ki fitu me djerës dhe me mundë, nuk do me thonë se ki hak dhe të drejt atë me djek pa kur një farë arsye dhe pa kur një farë nevoje. O vlazni, një pjesë e madhe e jona jetojnë me ndihma sociale, ama mbrom gara e madhe, kush më shumë ka me bo zhurm, kush më shumë ka me bo potere. Dini fort mirë se kjo është ndotja ambientit, është masraf dhe shpërfidhje të mallit që kemi fitu me djerës dhe me shumë mund, është padrejtësi karshe vlatëve tonë dhe bashorteve tona, të cilët kursejnë dhe dajnë të hollat për me pas një jetë më të mirë, e na e djegim pa kur një farësie. Dije se është llogari dhe përgjegjësi para Allahut për shqetësimin që ja kemi dhënë boku shive. Gjitha këto janë llogari për një natë dhe probleme që ka ndodhë për një atë, kjo është ma e vogla që ndodhë, vaj e vaj për ata që kalun urën. Vaj e vaj për ata që ditin me dalë në vendet tjera, e me bo, që me komë Ismailion mi përmend, vaj dhe mjerë për ata. Mendoni se, ajo natë kam baru për ata aty, jo vallahi, ajo knatësi ndoshta është e qastit, për është vujtje e mëkatit gjithjetën, dijeni fort mirë, si që ka thonë djetartë, gjunahi, mëkatit e ka knatësien në qasë dhe në moment, ama janë din istinë të njetën. Istinën, vujtjen ati mëkatit, pikën e zeshë që të mbetet në zemër, ki me ndi gjithjetës të ndë. Mu nuk më mbetet. Kur gjo me thonë përvecë një fjalë, që ta lusë Allahun Azza wa Jall, gjithve vlezërve tonë të afal, të aban nasip që të pëndonë, bëjnë tibe për gabime dhe gjinat që i kam bo. Dhe lusë Allahun Azza wa Jall, që neve të mos në adënojnë shkaku i gjinaqarve tjerë. E dini fort mirë, rastin e bini Israelve, kur Allahu Azza wa Jall urdhënoj një melaqe, mi bo helaq, mi shkatru, sepse askush nuk ka dhëriki Allahun Azza wa Jall në atë vend, tha melaqe a Zotë. Tha në atë vend, kanë aty dikund mas një murit, një besimtar duke u lutë. Tha Allahu Azza wa Jall, rinë gjallët si pas njëtit të vetë, edhe atë mere me ato tjertë. Sepse, s'ka urdhënuar të mirë dhe s'ka ndalun nga e keqa, kujt si ka thonë, mos e zbëm kjo, na s'paku këtë mos ta bëjmë. Obligimi joni, gjithë joni është që na me thonë, monive vlazni, monive musliman, se gabim njeni, Monive vlaznise, kodrat e mdhaje që janë kasht të mdhaje janë përbome nga gurzit e vogli, dhe helaqe dhe shkatrimi Allah të vjen me gjunajet vogla duke bo. Nuk duhet na kitë mu gjvesh dhe me do në rrugë për mardhë helaqe shkatrimi Allahut. Nuk duhet na kitë me pi alkohol që Allah me prit me na shkatru. Nëse bohën aramët dukuri dhe askush nuk i ndalon, djeni se nga të është shkatrimi dhe helaqe Allahut azze vë gjelë. O Allah, mos na ban helaq, shkaku i gjunaqarëve tonë. O Allah, ne mundso që këtë vit ta fillojmë me të mirë dhe ka embara. O Allah, këtë vit pasuroj dvarfërit tonë. O Allah, këtë vit shëroj cmuntit tonë. O Allah, këtë vit bani studentet tonë më të zjellshëm.
O Allah, këtë vit ekonomin tonë bane më nalt dhe më të mirë. O Allah, trektarëve tonë këtë vit jepë më shumë bereqet. O Zot, djetarët e tonë këtë vit shtoj alo më tepër. O Allah, këtë vit pleqve tonë jepë ymër dhe shëndet. O Allah, këtë vit rinin tonë udhëzoje dhe largojnë nga të këqijat. O Allah, na jep këtë vit të mirat që na i dim e që si dim, dhe largojnë nga mesion të këqijat që i dim e që si nuk i dim. E kulu ka unë i hadha, vë staghfirun Allah e li, vë lekum fë staghfirun, innehu hua l'gafur rahim. Elhamdulillah, hamden kamilina kema amar, vë shkuruhu vë hua l'ledhi vë adal mazida liman shakar, وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة